Pjesë e transfertës së pakushtëzuar që jepet nga qeveria qendrore për njësitë e vetëqeverisjes vendore është edhe fondi për rritjen e pagave, i cila do të fillojë nga Korriku i vitit të ardhshëm. Ky fond është projektuar në nivelin e 1.5 miliard lekove apo 15 milion dollarëve për 2024-ën dhe shpërndahet në 61 bashki në bazë të numrit të punonjësve që ka secila. Konkretisht, fondin më të lartë merr Bashkia Tiranë si bashkia më e madhe dhe me numrin më të lartë të popullsisë, i cili arrin në 297 milion lek. Më pas renditet Bashkia Kamëz me 52 milion lek fond, ndjekur nga Bashkia Elbasan me 50 milion lek dhe më tej renditen Shkodra dhe Vlora. Ndërsa njësitë e vetëqeverisjes vendore që marrin më pak para për rritjen e pagave janë bashkitë Poliçan, Mat, Konispol, Puk, Pustec dhe Libohov, bashki e cila ka nivelin më të ulët me vetëm 5 milion lek. Bashkitë do të marrin nga buxheti i shtetit gjatë vitit 2024 në formën e transfertës së pakushtëzuar afro 36.5 miliard lek. Në transfertën e pakushtëzuar të parashikuar për vitin e ardhshëm që rezulton nga përcaktimi ligjor i madhësisë minimale prej 1% të prodhimit të brendshëm bruto ose prej 24.3 miliard lek, do të shtohet fondi prej 1.5 miliard lek për kompensimin e pagave dhe fondet prej 10.7 miliard lek për financimin e funksioneve të reja, të cilat për periudhën 2016-2018 janë financuar nëpërmjet transfertave specifike. Formula e ndarjes së transfertës së pakushtëzuar përcaktohet në Ligjin për financat e vetëqeverisjes vendore, sipas të cilës identifikohen nevojat për shpenzime të bashkive duke u bazuar tek popullsia relative, dendësia e popullsisë dhe tek numri faktik i fëmijëve në kopshte dhe nxënësve në shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme në çdo bashki.